Banor kanë gjithë të drejtën e tyre për të protestuar, kanë gjithë të drejtën e tyre për të qëndruar sepse po mbrojnë një hapësirë e cila ju takon gjithëve dhe s'mund të vinë një oligarh dhe të vendosë pallatin e vet këtu, dhe të mos japë mundësi banorëve që të kenë hapësirën e tyre publike dhe hapësirën e tyre për të kaluar dhe ato 2-3 orë të Vetëm ambientin që është ndërë në fund, jam e bindur që në dokumentat e Bashkisë Tiranë do të ketë shumë shkelje ligjore, siç janë zakonisht tenderat edhe letër ndërtimit dhëna, kështu që do ta ndjekim edhe nga ana institucionale, por do të qëndrojmë edhe në krah banorëve për të mos lejuar fat dromat që të vijnë dhe ta prishin fushën e tyre. Faleminderit.